flasim për ekonomi sot në hapësirën e intervistës, dua t'ju uroj mirëseardhjen zotit Enrico Çeko, ekspert ekonomie. Mirëseardhët. Ju faleminderit për ftesën. Do të flasim sigurisht edhe për propozimet më të fundit bërë nga majoranca. Ministri i Financave, zoti Ahmetaj, ka propozuar futjen në tatim të gjitha pagave që nga fasha 10.000 lek me një tatim me 1.5%. A është normale kjo në situatë që ndodhet ekonomia shqiptare? Historia e financave njef edhe më keq. Për shembull, në Britani është aplikuar ajo që quhet taksa regresive, që tatohen më shumë pagat e ulta se sa pagat e larta, që do të thotë i nxitim ata që kanë pagat e ulta, që të marrin pagat larta, që të mos tatohen shumë. Por unë mendoj që... Po mund të krahasohemi me Britani? Ja, unë thashë që ka dhe më keq, po në këtë situatë duhet parë si një mundësi për të nxitur njerëzit të punojnë më fort, ndoshta edhe për të kriju një mundësi për dhe punë alternative, punë të dytë, por kjo duhet shoqëruar me një ligj tjetër që e lejon dy punësimin edhe në sektor që deri tani kanë qenë pak të ngurtë në këtë aspekt. Dy punësime mund t'i bënte njerëzit që të njëra pagë e ulët të pagonin këtë 1.5% dhe pasaj të pagonin taksa edhe për pjesën tjetër të pagës që mund të merrnin. Mirë do ishte, në një po i ofron punë tjetër Shqipëria këto mundësi punësimi? Dhe duhet parë pasaj kjo çështje e politikave të punësimit, të cilat mund të bënin të mundur këtë sistem, këtë tatim për këtë mënyrë pagash që mund të ketë. Është një gjë mjaft interesante, po në qoftë se mund të rifilloj të mendohet në këtë aspekt, ndoshta për vitin tjetër dhe mund të aplikohet, se gradualisht fillojnë punët edhe mund të bëhet gjë më e kopësitur, më e mirë. Pra duhet shoqëruar me politika të tjera. Patjetër. Që të funksionojë. Edhe ajo rishikimi i pagës maksimale të cilën tatohet, domethënë të mos tatohet me 23%, po të shkojë fasha deri te pagat 150.000 lek me 50%. Përsëri është një ndihmë që mund dhe duhet të jepet asaj që ne i themi shtresë të mesme, se nuk mund të bëjmë dot një krahasim shtresës së mesme të Shqipërisë me shtresën e mesme në Evropë, po që ne këtu e kemi shtresën e mesme. Me sa duket, qeveria ka marrë parasysh atë vërejtjen e madhe që ju bë para gati 4 vjetë e gjysëm, para 5 vjetësh që u vendos taksa progresive dhe u godit pak a shumë kjo fashë. Ata që e kishin pagën dikut në 130 dhe në 150, edhe ata që e kishin pagën nga 800 dhe në 130, që tatohen me 50%, kështu që unë mendoj që kjo është një ide e mirë edhe për të kompensuar pak a shumë atë gabim që u bë para disa vitesh. Pra shihet si një favorizim ky për këtë pjesë. Po çfarë të ardhura shtesë ju sjell? Do thotë çfarë sa i madh është përfitimi? Po sado që të jetë përfitimi për një person që e ka pagën 130.000 lek, 150.000 lek, edhe 10.000 lek të reja, janë të rëndësishme, se është futet në buxhetin e familjes. Dhe një konsum, duke shtu konsumin në familje, atëherë ne kemi mundësi që të kemi dhe një gjenerim të ardhurash të tjera për ekonomit, mos harojmë se, domethënë, kur flasim për shtresë të mesme që merë pagë, domethënë, luhet diku 17.000, 18.000 persona, që vetëm të logaritësh në muaj, sikur të logaritim 10.000 lek të reja, është një shumë e madhe që shkon në konsum, për konsumin familjar. Pra, gjitha këto propozime ishin si politika pozitive që do të ndikojnë janë interesante, janë interesante. Shiko, ekonomia shqiptare është një ekonomi që duhet kemi shumë kujdes të monitorojmë që gjithë parametrat. Ne mund të themi që bëm diçka të mirë me pagat, po kjo duhet kompensuar me politika të mira dhe strategjinë dhe sektor të tjerë, në mënyrë që nxitja për konsum, prirja për konsum të ketë vlerë në gjithë sektorët e ekonomisë dhe të shërbej në atë që Banka e Shqipërisë sot konfidencialiteti i publiku ndaj sektorëve të ekonomisë. E keni parë paketën fiskale për vitin 2019 dhe propozimet e bëra si? Po, është një paketë fiskale. Si është? Shikom, Shqipëria ka vujtur gjithmonë për politikat fiskale. Po. Nuk është se kemi patur një racionalitet dhe një logjikë të menduari për politikën fiskale dhe nuk është se kemi patur një vijushmëri në atë që quhet stabiliteti fiskal dhe konsolidimi fiskal. Se janë dy koncepte, janë çik të ndryshme, po që plotësojnë njëri tjetrin për të bërë atë që quhet politika fiskale. Dhe kjo ka ardhur për shkak të ndryshimeve politike që kanë ndodhur në Shqipëri, të cilat nuk kanë patur një bazë fort ekonomike të cilin mund ta jepte një model ekonomik. Sepse në qoftë se kemi një model ekonomik afatgjat, atëherë politika fiskale pavarësisht se është afatshkurtër, do të shkojë duhet të përputhet modelit ekonomik. Kështu që kjo e fërçëson situatën për çdo qeverisje
që vjen në Shqipëri. Modeli ekonomik shërben si thush, si via ku duhet të eci politika fiskale. Herë në qik majtas, herë në qik djathas, po të ketë një vi ku të eci. Ne nuk e kemi këtë vi ku të ecim. Pra ndaj ndodhin gjithë këto shpërndarje ose luhatje shumë të mëdha të politikës fiskale. Nga nga tjetër, në qofë se ka një model ekonomik, është publiku a i që i vijet për balë qeverisë. I thot që shikon, ne kemi zjetë të model ekonomik, ti përse dole nga kjo model dhe bërë politikën fiskale, jo në përputhje me modelin ekonomik. Dhe përdo këtu kemi dhe publikun që nuk është më i aftë që të kundër përgjigje të reagoj me inteligencë. Se të këshu, ajtë dilë në rrugë, i rritë e taksa, i të ullë e taksat, nuk është qasi inteligente e publikun dhe qeverisjes. Që që ne duhet të shikojmë në këta aspekt që një publik inteligent që shfrytëzon shifrat dhëna fakte informacione, zyrtare, reale, të besushme dhe të aksesushme nga publiku në mënyrë që ta bëj qeverin që të eci në shinat e atyre strategjive që ne i miratojmë parlament që i ngrejmë dorën. Këtu qalon, nuk është puna se qalon politika fiskale në të vërtet. Unë ullem, kjo është koncepti im, më ke dhënë votën, jam qeveri, kjo është koncepti im për vitin që vjen, për budgetin e vitit që vjen, apo dhe për budgetin afatmesëm 3 vjeçar, se nuk flasim vetëm për budget të vitit 2019. Flasim edhe për budgetin afatmesëm 2019-2021, se të dyja janë parë në të njëjtin vizion. Kjo është problemi, kjo është situata me cilën përballemi ne. Për të ndalur pak edhe tek ato që quhen partneritete publike-private, të cilat janë kritikuar së fundmi jo vetëm nga opozita, por edhe nga ekspertët, për vitin e ardhshëm janë parashikuar njësër projektesh. Mendoni se janë rrezik këto projekte të dhëna me koncesion për financat shqiptare? Në parim, ka tre elemente shumë të rëndësishëm në financat publike të një vëndi, ku janë pjesë e kësaj dhe partneriteti publik-privat. Janë koncesionet, partneriteti publik-privat dhe prokurimet publike. Në gjithë vëndet e botës, kryesisht vëndet përëndimore, sepse ne këtu synojmë, shkojmë përëndim, janë përdorur me shumë sukses. Ju do thoni pëse s'ka korupcion, ka korupcion. Ka dhe mashtrime, ka dhe abuzime, ka dhe financimet pa drejta, ka dhe projekte ose projekti dhe të cilat me dëshirën e mirë janë aplikuar, po në fakt kanë rezultu gabim. Aftësia një kombi, aftësia një qeveri është rregullohet. Aftësia njerëzve me dy pare më në kokë, me logikë, është përmirësimi vazhdueshëm. Tani, në momenti që ne themi që kemi një kontratë koncesionare që s'ka ecur mirë, pasaj bëhet një kontratë e dytë, pasaj bëhet një kontratë e tretë, duhet pari qik mirë ligji. Sepse ka shumë mundësi që tjetë ligji keq, që na lejon ne që t'abuzojnë të mashtrojnë. Në qofë si ligji është i mirë, atëre ka shumë shanse që ne nuk zbatojmë ligjin. Me këtë ligjë ka Shqipëria? Dhe, unë mendoj që... Koncesionet e favorizojnë ekonominë, apo? Shiko, ligjë shqiptari koncesioneve ka qenë shumë i debatushëm që nga periuda 2002-2003. Të gjithë të huajt që vinin Shqipëri që aplikonin për kontratë dhe koncesionare, hasnin vështirësi, sepse kishte mos përputhje në parim me ligjin koncesionar qoftë të vëndëve të BES, qoftë edhe të Britanisë, që e ka patur ligjin koncesionarit qik më gati më specifik. Dhe po e njëta situatë mendoj që paraqitet dhe me çështjen e partneritetit publik dhe privat. Me shumë kujdes, duhet të mbyllim hapsirat abuzimit me ligjin. Dhe pastaj, duke forcu ligjin, ai që abuzon për te ligjit e ka vendin atje ku themi. Se kemi vetin, themi që të forcojmë prokurorin, themi të forcojmë gjykatat. Në qoftë se ne e kopësitim sistemin nga gjithë anët, atëherë edhe prokurimi publik, edhe partneriteti publik-privat dhe koncesionet kanë për të ecur mirë. Jemi ne që i lëmë hapësira. Dhe në qoftë se shikojmë pasaj në aspektin e shifrave, ka kaluar një atë që thush masën kritike, kjo shumë e parash e cila shkon për këtë lloj veprimtarish ekonomike dhe financiare në Shqipëri. Ne kemi një buxhet vogël. Për vitin 2019 parashikohen në 519 miliard, ta themi kështu me lekë shqiptare, shpenzime, po në fakt ne kemi të ardhura diku te 4.86-4.87. 486-487. Do në kemi i deficit bugjetor me 32, me 320. Dhe kjo nuk në lejon ne që të kemi një sasit madhe parash kontratë koncesionare, partneritet publik-privat edhe prokurimin publike.
nuk mund të shkojmë ne më shumë se 10-11% të buxhetit të shtetit. Domethënë kjo e ka kalu këtë masën kritike. Ha? Nga ana tjetër, kemi edhe një problem të madh që ne kemi bosh publik dhe deficit buxhetar. Klart. Për vitin 2019 deficiti buxhetar, ha, i shkon diku te 6-ta. Borxhi publik është parashikuar diku te 69.4. Qeveria në fakt është se synon ta ul borxhin publik, do t'ja arri këtë qëllimi? Po. Atëherë shikom. Ne kemi një problem madhor me borxhin publik dhe deficitin buxhetar. Në vitin 91 Shqipëria ka nënshkruar traktatin e Maastrichtit. Po. Traktati i Maastrichtit ka tre shtylla: shtyllën politike, shtyllën ekonomike dhe shtyllën sociale. Tani të merrim me ekonominë. Ti lëm të politikë, sociale, mund të kemi një rast tjetër. Si shtylla ekonomike kanë qenë dy. Borxhi publik jo më i lartë se 65%, deficiti buxhetar jo më i lartë se 3%. Kushte kryesore për të integruar vendin në Evropë. Po. Plus që është ana politike dhe ana sociale. Mm-hmm. Ato për cilat vjen gjithmonë BE-ja dhe shikon një herë në vit progresin dhe bën progres raportin e tjera. Ne për 28 vjet kur nuk e kemi patur borxhin publik më të ulët se 65% dhe deficitin buxhetar më të ulët se 3%. Për ta përmbyllur argumentin e borxhit, pasi na ka përfunduar dhe minutazhi. Atëre, një nga kushtet kryesore për integrimin e vendit në Evropë është borxhi publik 9-65%, deficiti buxhetar 9-3%. Këtu duhet luftojmë që t'i arrijmë sa më shpejt me sa më pak kosta. Nga ana tjetër, disa gjëra të mira që shikohen me mjaft interes për vitin që vjen, qoftë në aspektin e paketës fiskale, po dhe në nxitjen e biznesit, është ulja e TVSH-s për inputet bujqësore, që ka vite që ne kemi diskutuar që duhet, po si duket qeveria tani u bind që me të vërtet ja vlen që të ndërmarrin të masë. Ne duhet të ndërtojmë një paketë fiskale ose një sistem fiskal, një politikë fiskale që të jetë nxitëse për ekonominë. Jo frenuese. Po. Se varet nga koncepti që ka qeveria, ta frenojmë ekonominë, ta lëmë ashtu siç është apo ta nxitim. Le të shpresojmë që do të jetë nxitës në të ardhmen. Faleminderit zoti Çeko për këtë intervistë.